Riksemi analizës tonë të bërë pak javë më parë, po me Qafokun, po në të studio. Atëherë, gjova më shumë për me le kolegin Qafokut dhe sigurisht e ishtë një njohë shumë i mirë, thisht do e të i thoja që nuk është e kisha absolutisht asë informacionin, për hirë të së vërtetës nuk kisha në informacion dhe nuk kam, por thisht ajo që ndodhi në atë mbledhje grupi parlamentar, më latër kuptoja që deputetet po kuptoni një diçka, pra deputete opozitës. Në atë mënyrë se si ishin formatuar me ato qëndrime që ishin duke mbajtur, duke ngrënë njëri tjetrin, nuk po shkonin dot as dikundi as për garantuar do të thoja minimumin e përfaqësimit tyre me emrin e deputetit. Pra çështja e bashkimit ishte bërë më shumë një domosdoshmëri numerike, pra për të dëshmuar të paktën forcë, sesa do të thoja bashkim ideologjik, sesa do të thoja bashkim parimesh e tjera e tjera. Ndaj absolutisht njëtin mendim me kolegun sa i takon moralit të fabulës. Pra, çështja që ndonë që ne patëm një bashkim, por këtë bashkim më tepër ishte një pranim i pozicioneve në kuadër të një bashkëpunimi në të ardhme në sens politik, por jo në sens partijak, sepse ne ende nuk kemi parë atë që ndryshe do të quaj që atë momentin që i paraprini takimit sa natyre. Sepse unë do të theksoja që ky problem është në vetvete dhe me rithemelimin ose me PD-n de facto, sepse realisht është PD-ja de facto, nuk mund ta shmangim do të vlerësim, të konstatim kaq konkret. Nëse e kemi dëgjuar me vëmendje edhe në diskutimet e përfaqësuesve të rithemelimit, ju e dini që në kuvendin e tyre së fundit është bërë tashmë është bërë edhe një votim ku është pranuar dhe është deklaruar që ka qenë gafë e jashtëzakonshme si largimi nga parlamenti, ashtu dhe bojkoti i zgjedhjeve vendore. Pra në një farë mënyre ata u vetë amnistuan, por nuk pam askundi që të merresh përgjegjësi politike dhe u hodhë gjithë përgjegjësia tek kryetari bashkë. Po mirë, këta njërës si ngritën dorën. Ta nuk kanë faj? Dhe votuan po thuaj se unanimisht ta nuk kanë absolutisht asnjë lloj përgjegjësie, sepse nëse do të flasim me logjikën e një force politike, është absolutisht e vërtetë që në fund të fundit hidhet në votim dhe qoftë me një vot më shumë mund fitoj një ide e caktuar, mund fitoj një propozim i caktuar, pjesa tjetër i bindet vullnetit politik të shumicës, por është prehur dhe ka shprehur rezervat e saj të vazhdueshme. Nëse ne bëjmë një retrospektiv, sepse këtu çështja e retrospektivës dhe memorisë së sigje që nuk pare ka qenë politika shqiptare në tërësi, ju kujtoni se si dollën ata triumfator dhe ta nuk votua unanimisht. Pra ne kemi një qitë probleme këtë qenjën e partijës së djatë që unë e kam patur shumë problem dhe gjatë doktori aktivizimi tim brenda partijës demokratike. Qarë do të thotë në një partijë të djatë unanim? A, mos kesh asnjë mendim kundra? Po nuk mund të ketë, është e pamundur, unanimiteti është çështje totalitarizmi. Tani mos gënjejmë vetëm se jemi fëmijë të rritur gjithë. Okej, po duhet ta... Dhe në rastin konkret. Po. Dhe në rastin konkret, dy zëra të vetmuar ishin aty kundër ti, do të thoja, bashkimi mekanik, sepse këtu kemi të bëjmë një bashkim mekanik, të cilin do t'ja them dhe kush janë arsyet si pse do t'a vlerësoj nëse, por të mbaroj këtë pjesë. Pse nuk e dhe shumë kohë të rëllin. Në dhuruan poste, e shkurt fare, në dhuruan poste, pra nuk organizua mas minimumin një, do të thoja, një votim. U propozua, u miratua, u votua, vazhdojmë si që kemi qënë. Pra ku ishim, as një kundi, çfarë bëm, absolutisht as një gjë. Nga ana tjetër, për gjithë zëvërtetës, ajo që kam thënë dhe në kaluar, sërish për fatë mirë me Zotin Qafoku, është ajo që unë shpresoj nga momenti i të qënë, do më thëmë pjesë një grupi o parlamentar, sa do pak të bashkuar aty, brenda në raport me opozit bërje në tërësi dhe me refuzimin e çdo vendimi. Opozit bërja, që nga 10 ndërpres, po që nga 12 tetori, kemi parë çfarë opozit bërje është bërë në parlament, Qafoku. Pra, ky bashkim... Po, që dhëni ishte ishi... E, ky bashkim... Lutem, por vetëm fajt... Po. Dimi më të gjonë me vëmëndje, edhe e mbyllë, dhe me shumë knajsi japë fjallën dhe kolegu dhe juve. Si ishtë duhet sërë diçka? Janë tre momente kryesore sa i takon deri në periudën e zgjedhjeve. E para dhe më kryesorja për mua është reforma zgjedhore. Pra,
Ky bashkim do të krijojë mundësinë pavarësisht mosmarrveshjes që kanë me përfaqësimin zyrtar të PD-s, të krijojnë disa strategji ose disa pikë synime se ku do shkojë kjo reformë dhe çfarë do doj opozita. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Nëse do ta kryejnë gjithmonë këtë detyrë,